Lulzim Basha vendosi të dalë në teren dhe të rikthehet takimeve publike afro 6 muaj pas zgjedhjes së tij në krye të PD, në një tur takimesh paralel me atë të ndërmarrë nga ish-kryeministri Berisha. Qëllimi i kryedemokratit duket se është të sqarojë vendimarrjen për përjashtimin e liderit historik të Partisë Demokratike. Shpallja në ngrata e Sali Berishës është një vendim që është marrë nga aleati ynë strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju e dini se për muaj me radhë unë kam punuar me të dhe me partnerët tanë strategjik për gjetur një zgjidhje pikërisht për t'ja hequr këtë luks Edi Ramës. Faleminderit. Por në fund, njeriu që me të vërtet ka bërë shumë për këtë parti, por dhe ka marrë shumë nga kjo parti, vendosi interesin e ti personal mbi interesat e demokratëve dhe çështë më e keqja mbi interesat e gjithë shqiptarëve. Tha se nuk do të lejoj askënd të përçaj Partinë Demokratike. Është momenti t'i themi ndal çdo retorike përçarse. E kam thënë kudo ku më kanë pyetur. E dua ta përsëris edhe sot. Demokratët nuk janë përçar. Ne ndajmë një qëllim, largimin e Edi Ramës. Retorika përçarse është ajo që jep përshtypjen që ka një përçarje në radhët tona. Me paralajmërimin se në 5 janar duhet të lirojë zyrën e kreut të PD, Basha e bëri thirrje demokratëve që nga dita e parë e 2020-s të bëjnë detyrën e tyre. Prej ditës parë të vitit arshëm, për gjithë ju demokratë dhe demokrate të Dibrës dhe mbarë Shqipërisë, ne duhet të bëjmë detyrën tonë. Shqipëria kur më parë nuk ka patur nevojë për detyrën e demokratëve. Dhe detyra jonë e parë është të flakim tutje çdo thirrje për përçarje. Çdo thirrje për t'i hedhur demokratët përballë njëri tjetrit. Detyra jonë e parë. Një ftesë edhe për demokratët që u bashkuan ish-kryeministrit Berisha. T'i hapim krahët dhe t'mirpresim të gjithë ata që kishin humbur rrugën dhe sot e din se përmes bashkimit vjen fuqia dhe fuqia e demokratëve të bashkuar është e papërballueshme nga Edi Rama dhe Çirakët e tij. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.